Përshëndetje të nderuar dëgjues, do të jemi së bashku me informacionet në vim. Në Shqipëri ka nisur shembje e 30 pallateve të dëmtuara në rënd nga tërmeti 26 nëntorit. Pamja e këtij qyteti pas disa muajsh do të ndryshojë, por shumë banorë të tij nuk ndahen nga e kaluara. Një 90 vjeçar i tregon gazetarit Eugene Mustafaraj sot në Shqipëri se në atë banesë ka një pjesë të madhe të kujtimeve të jetës së tij. Gjashtë muaj pas tërmetit të 26 nëntorit, Shiaku është gati të nisë një fazë të re, atë të rindërtimit. 18 objekte banimi janë vlerësuar nga ekspertët si të papanueshme. Ato janë duke u shembur për t'i hapur rrugë ndërtimit të objekteve të reja që tashmë janë projektuar. Qyteza e vogël i ka shenjuar pjesën më të madhe të pallateve të saj me kryqet e kuq. Si treguese pas më shumë se 35 vitesh, fati i tyre është të rafshohen përpara se të marrin të tjera jetë njerëzish në rënoja. Rreth 450 familje mbetën në qiell të hapur pas tërmetit të nëntorit dhe janë në pritje që plani i rindërtimit të jetë sa më i shpejt. Zeneli ka jetuar që nga viti 1985 në apartamentin e tij. Me bashkëshorten aty gëzoi fëmijët e tij, aty u bë gjysh. Dhe po aty, humbi bashkudhëtarën e jetës së tij. Edhe pse pallati u shpalli pa banueshëm, prej 6 muajsh a i vion të jetë ende aty. Tu kam nejtë unë, s'kam rivis. S'ke i nga shpia? Ja, ja. Në bukët shemë të 3-4 dit, po drit i kanë prej dhe ujtin i kanë prej. Tu kam fjetë, po i kam qenë në të tapeta, gjone, të mobile, gjone. Themelet e pallatit të tij të vjetër janë tronditur. E pavarësisht kësaj, Zeneli është krenar që apartamenti i tij i mbijetoi tërmetit të nëntorit. Këtu ka qenë 9.5 tërmeti, po nuk ka lujt. Edhe orën që kam pas këtu unë, televizorin poll këtu, kaq. Nuk ka lujt fare. Edhe orën që këtu kam pas unë, nuk ka lujt. S'ka lujt fare. E duhet me të promo veten, bie keq, po duke hik tjerët, po don ç'a do bëj unë? Edhe përballjen me pandeminë e ka kaluar i vetëm në banesë. Virusi jam kuru me banat e mija unë, se unë jam mjek, popullor. Ke dal nga shpia? Kam shku, kam marrë bukë, kam marrë shpi. Po me banat e mija më kuru. Pret që pasi pallati ku kaloi gjysmën e jetës së tij të shembet, bashkia të gjejë një stre apo të jap një ndihmë për të gjetur një banesë me qira. Atë aplikimin e kemi bënë në mund shkurt, po unë nuk kam marrë jo. Kur të dal, kur të shkoj atje, ta 2-3 ditë kur shemet, mas 4-5 ditë do shemët kjo, merë plashe dhe shojë, mësë në thënë shënë bashkisi, shënë morë tjerë, pa nuk ka, qëraja nuk dunë ma 100, pa dunë 200 të shetë dhe nuk i bëtë gjevi. 30 palatet do të shembe në Shiakun e vogël, për t'i dhënë fundat i makthi që ato dridhe të forta e tronditën fundin e nëntorit të 2019-ës. Qeveria nuk do të rriqet nga ligji antishpifjes, pavarësisht kundërshtimeve të shoqatave, të gazetarëve dhe institucioneve ndërkombëtare. Në studion e Enkel Demit në ABC News të mëngjesit, kryeministri Rama foli gjithashtu për situatën nga pandemia. Ai refuzoi të tregojë emrat e komitetit të ekspertëve për Covidin, ndërsa nuk ishte informuar për sa i përket karantinimit të mjekëve dhe infermierëve që u kthyen nga Italia. Ato kalojnë votimin tërësi, hapet votimi elektronik. Ligji antishpifje nuk do të tërhiqet. Kryeministri Edi Rama në emisionin ABC e mëngjesit të Enkel Demit la të nënkuptohej që do të rrëzohet dekreti presidentit edhe në parlament. Në këtë kohë pandemie ku debati mbi shkeljen e të drejtave të prekurve dhe mungesës e informimit nga shumë shtete, qeveria shqiptare është vendosur të mos e ndryshojë ligjin që prek mediat, pavarësisht qëndrimit të shoqatave të gazetarëve dhe Këshillit të Europës, duket se majoranca socialiste nuk ka ndërmend të tërhiqet për ligjin që prej janarit ndodhet në zyrat e Komisionit të Venecias. Ju do hiqni dorë nga ligji antishpifjes? Absolutisht, edhe ky është një rast konkret për të thënë se sa pak në media mund gjesh të vërtet dhe sa shumë në media gjen deformim
sepse faktikisht ai ligj ka lidhje shumë pak ose as pak me shumë çka që është thënë mbi atë ligj në media. Edhe ky është i fakt. Domethënë do vazhdoni me atë ligj. Po patjetër. Ndryshe nga mjekët që qeveria promovon punën e tyre në vijën e parë të frontit anti-Covid, kryeministri Edi Rama nuk i tregoi emrat e anëtarëve të komitetit të ngritur engas për këtë luftë. Ky komiteti i ekspertëve ka një kryetar dhe ju i njihni anëtarët e komitetit ekspertëve? Patjetër që i njoh të gjithë dhe diskutoj me ta në mënyrë sistematike. Mund të thuash 2-3 emra për shembull që i dini dhe kryetarin e tij? Jo, nuk mund të them. Po pse i ke sekret? Po tani do bëjmë intervista apo do flasim për emrat e komitetit? Për emrat e kryetarit të komitetit ekspertëve. Emrat e komitetit janë publik që të gjithë. Përcjellja 30 mjekëve dhe infermierëve shqiptar në Itali para pak më shumë se një muaj u krye me një vëmendje të madhe nga ana e qeverisë. Përcjellës ishte edhe vetë kryeministri Rama, por pas një muaj ai nuk ka informacion për situatën e tyre pas kthimit në atë dhe. Mjekët që erdhën nga Italia që bën atë shërbim aq të vyer atje, janë futur në karantinë në kushte shtëpie, ndërsa njerëzit që vinë si udhëtar zakonshëm futen në karantinë hotele. Pse ky lloj diferencimi? Nuk jam më gjeni të papërgatitur për të përgjigjur në këtë element, sepse nuk e di çfarë ka ndodhur me mjekët që janë kthyer. Jo pak herë gjatë kësaj interviste, Rama tha se refuzon të bëj parashikime, por në rastin e ekonomisë e ka një, edhe më të zymë se raportimet e FMN-s dhe Bankës Botërore. Për Shqipërinë, Fondi Monetar dhe Banka Botërore kanë parashikuar një goditje me minus 5. Ne parashikojmë që goditja do të jetë më e lartë se minus 5, pra mund të shkojë midis 8 dhe 10%. Thyrja rregullave të karantinës nga ana e presidentit Edi Rama nuk i konsideron shkelje të urdhrave të tij. Unë dhe presidenti i Republikës kemi një detyrë specifike që në një moment caktuar mund na kërkoj që të lëvizim edhe jashtë fashave orare të përcaktuara. Jo, më kujtohet të bësh hiking, të bësh hiking nuk është punë. Urdhra? Të bësh hiking, ty bësh në mal, nuk është punë. Për presidentin është punë. Ndërkohë refleksioneve të tij të 92-shit, ai e konsideron të panevojshme por t'i rikthyer në këtë kohë. Je në një farë mënyre sundimtar. Është e pavërtetë. Okej, kjo është e vërteta që unë pretendoj se është. Nuk po e shpif se po ja them në sy. Pse nuk e lexon prap librin Refleksione? Si? Librin Refleksione, pse nuk i lexon? Shumë herë që filloj të lexoj libra dhe mi, kam shumë libra të tjerëve për të lexuar dhe lexoj vazhdimisht. Veç replikave mes kryeministrit Edi Rama dhe drejtuesit e emisionit të mëngjesit në ABC News, Enkel Demi, nuk munguan edhe batutat. Jetë, mund ma lejoni që unë t'jem dezertori i luftës tuaj? Ju e vazhdoni punën, ju e mftuat, unë erda, ju falat. Në kisha me merakit, shkojte nana në shpisi dezertor, tu e kisha gjithë halë. Edhe kaq un jam i zgjedhur nga populli për të bërë këtë detyrë. Juve keni bërë zgjedhjen tuaj, kështu që juve mund ta bëni detyrën pa i dhënë llogari askujt. Fieri rikthehet në hartën e qyteteve të prekura nga Covid. Tre pjesëtarë të një familje në Fier kanë rezultuar pozitiv. Nëna shtatzën ka infektuar fëmijën 2 vjeç dhe vjerën e saj. Në total në 24 orët e fundit rezultuan pozitiv 12 persona. Fieri kthehet në hartën e qyteteve me të infektuar aktiv nga koronavirusi, 3 ditë pasi doli prej saj. 3 prej rasteve të reja me COVID-19, 24 orët e fundit sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ndodhen në këtë qytet. ABC News mësoi se bëhet fjalë për një familje, një grua në muajin e 8 të shtatzënisë, djalin e saj 2 vjeç dhe vjerrën 70 vjeçare. Shkaki i infektimit është bërë pakujdesia e nënës së re. Burimet i thani ABC News, se 3 ditë më parë, ajo ka vizituar familjen e saj në Tiranë, të prekur nga koronavirusi. Takimi me ta i ka kushtuar infektimin e vetes dhe familjes në Fier. Ndërkohë krujës i shtohen dhe 3 të infektuar të rinj, 2 gra dhe një burr, të afërm të punonjësve të fasonerive, kanë rezultuar me COVID-19. Vatra familjare konfirmuar një ditë më parë në Kams, 24 orët e fundit, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, është zgjeruar dhe me 3 persona të tjerë. Ndërsa në Shkodër, pas 6 ditësh pa raste të reja, konfirmohen 2 të infektuar, kontakte të personave të zbuluar më herët. Një tjetër i prekur nga COVID-19
i afërmi të prekurve të më parshëm, është identifikuar në Tiranë. Me 12 raste të reja të konfirmuara 24 orët e fundit, numri personave me koronavirus në total në Shqipëri ka shkuar në 832, prej të cilve vetëm 206 janë aktiv. 36 pacientë po marrin ndihmë në dy spitalet COVID, 8 prej tyre janë në gjendje më të rëndë shëndetësore dhe po trajtohen në terapi intensive, ndërsa pjesa tjetër po ndiqen nga mjeku i familjes. 595 persona e kanë mundur koronavirusin, ndërkohë 31 të tjerë e kanë humbur betejën me të. Pjesëtarët e stafit mjekësor që kanë shërbyer në pikën kufitare të portit të Durrësit që nga 29 janari nuk kanë marrë pag lufte. Ata thonë se përfituesit janë caktuar në mënyrë selektive. Kanë punuar mbi 60 orë në javë, si në kohën e tërmetit shkatërrimtar, ashtu edhe gjatë pandemisë së koronavirus. Në Durrës mjekët që konsiderohen heronjtë e vijës së parë nuk kanë marrë asnjë shpërblim nga kjo e fundit. Paratë e tërmetit i harruan, tani kërkojnë pagën e luftës. Për disa minuta ata lan punën dhe u mblodhën para inspektoratit të shëndetit publik. Mjeku Zia Halysa i ka të dokumentuar ashtjetësimet e stafit mjekësor, pasi drejton konfederatën e tyre. Tur nuk kanë marrë ato që duhet, kanë marrë ato që do drejtuesi ndërmarrjes. Drejtoresha nuk na ia pas listën kush ka marrë. Dhe juve jeni personeli i cili ka dalë në vit të parë në vijën kufitare apo? Vit kufitare kam qenë nga 29 janari. Bashkë me shokët e mi. Asnjë nga vijë parë në det nuk ka marrë. Mjeku mesëtor Memsuri thotë se të gjithë mjekët janë marrë me gjurmimin në çdo rast e pozitiv, pa marrë parasysh shëndetin e tyre apo familjarëve. Kemi dalë për mos organizimin e punës ashtu siç duhet, mos respektimin e etikës ashtu siç duhet dhe mos vlerësimin e punës tonë. Nga 22 punonjës të stafit shëndetësor, 12 kanë marrë shpërblime, ndërsa pjesa tjetër jo, pasi nuk është përfshirë në listën përfituese. Drejtoresha e shëndetit publik, Aurora Hyka, e pyetur nga ABC News, nuk ka dhënë asnjë përgjigje për kërkesën e mjekëve. Albano Aliko, ish menaxheri i kompanisë naftës Gulf Oil, ka qenë shënjestra e atentatit planifikuar nga grupi terrorist në Gjermani, pjesë e cilit është edhe 24-vjeçari Komron Zukurov nga Tadzhikistani, arrestuar para pak ditësh në Tiranë. ABC News zbulon se porositës ishte një grup biznesmenë azer, të cilët patën konflikt me firmën e naftës që rezultoi të ishte offshore në Shqipëri. Ish biznesmeni shqiptar i naftës Albano Aliko ka qenë objektivi terroristëve që Gjermania arrestoi një muaj më parë në territorin e saj. Burime zyrtare nga policia e shtetit konfirmojnë për ABC News se historia e atentatit të planifikuar ndaj tij daton që në shkurt të vitit të shkuar, kur Aliko ndodhi me mas sigurie arrest shtëpie e caktuar nga drejtësia shqiptare. Autoritetet gjermane zbuluan se nga zbardhja e përgjimeve të telefonit të njërit prej antarve të bandës Raf Sam B, rezulton se do të paguaj $40,000 për të kryer këtë vrasje. Në atë kohë, oficerët të krimeve të rënda dhe ata të antiterrorit në Shqipëri, sapo janë vënë në dieni për planifikimin e atentatit ndaj biznesmenit shqiptar, e kanë marrë këtë të fundit në pyetje. Të njëjtat burime sqaruan për ABC News se Albano Aliko u ka treguar hetuesve në lidhje me një konflikt të hershëm biznesi që ai ka pasur me disa persona nga Azerbajxhani. Burimet sqaruan se në bazë edhe të dëshmisë së Alikos, porositësit e ekzekutimit të tij ishin pikërisht një grup biznesmenësh me veprimtari në Azerbajxhan. Në prill të këtij viti, Gjermania goditi celulën terroriste. Pjesë të arrestuarve ishte dhe Raf Sam B, personi që kishte pranuar urdhrin për të kryer ekzekutimin e Albano Alikos. Ndërkohë që një javë më parë, si pjesë e këtij grupi, në vendin tonë policia arrestoi në Tiranë 24-vjeçarin Komron Zukurov nga Tadzhikistani, i dyshuar si pjesë e këtij grupi. Ai kërkohet nga drejtësia gjermane pasi është firmosur një urdhër arresti. Sipas policisë shqiptare, Zukurov akuzohet në këtë shtet për pjesëmarrje në organizatë terroriste ku bën pjesë dhe autori i zbatimit të planit të atentatit ndaj ish administratorit të Gulf. Albano Aliko, si administratori i firmës së naftës, u shpall në kërkim në prill të 2018-s bashkë me administratorin tjetër, Gjorgjanin Irakli Zvanidze dhe menaxherin e shitjeve. Ata ishin nën akuzë për mashtrim të qytetarëve duke u shitur mira litra tolona karburantit të pavlefshme nga kompania Gulf e vlerën e 5 milion eurove. Aliko u arrestua në muajin shtator të 2018-s, ndërsa gjykata i zbuti masën e sigurisë duke e liruar nga qelia. Hetuesit pretenduan atkohë se Gulf ishte një kompani offshore me aksioner të panjohur.
Pas akuzave, kjo kompani e hoqi i përgjegjësim për skemën e mashtrimit dhe fajsoi partnerin shqiptar Sam Petroleum dhe zëvendës presidenti i grupit Galv, Frank Rutten, deklaroi fundin e kontratës me partnerin shqiptar. Pas zbulimit skandalit mashtrimit, Galv mbylli aktivitetin në gjitha pikat e karburantit, ndërsa administratori Iraklis Vanidze, një shtetas Gjorgjan, u largua nga Shqipëria. Orel Shurbi i shuar për plagosjen e dy personave mbrëmë në Kurbin është vetëzuar në polici 12 orë pas ngjarjes, ai që qëndroi fshehur në një banesë të zonë. Sipas policisë, 26 vjeçari qelloi me brashëri plumbash mbi agron Memën 50 vjeç dhe nipin e tij Klevis Leka 30 vjeç. Ndaj nip morën plag në pjesën e këmbëve. Burime për ABC News bën të ditur se shkaku i ngjarjes së rënd ka qenë një konflikt i disa ditëve më parë. 2 kilometra larg vendit të ngjarjes është gjetur edhe sekuestruar edhe arma e zjarrit tip Kalashnikov e përdorur nga autori i plagosjes. Policia e Vlorës ka vënë në pranga 25 vjeçari Njurgen Lele, i cili vrau me shkop bejsbolli fqinjin e tij, bujar me fëmijët mes ditën e 29 prillit. Pas një jave në arrati, uniformat blu arrestuan teksa kthehej në banesën e tij. 25 vjeçari pas krimit të rënd u largua nga vendi i ngjarjes. Gjykata kishte vendosur në mungesë masën e sigurisë arrest në burg. Burime për ABC News treguan se 25 vjeçari Jurgen Lela e qelloi me shkop bejsbolli në kokë, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme 60 vjeçarit Bujar Mehmetaj. Autori akuzonte viktimën se kamerat e sigurisë në banesën e tij të fundit filmonin edhe shtëpinë e tij. Burimet nga grupi hetimor treguan për ABC News se ky nuk ishte debati i vetëm mes Lelajt dhe Mehmetajt. Para disa vitesh ata kishin patur një konflikt për zhvendosjen në një murin darës në pronat e tyre. Prokuroria e posaçme ka vijuar edhe sot marri në pyetjet e anëtarëve të Komisionit të Vlerësimit lidhur me kallëzimin që Partia Demokratike ka bërë për tenderin e ushqimit të Ministrisë së Mbrojtjes, duke akuzuar për abuzim në vlerën e 1.5 milion eurove. Prokurori Enejt Nakuçi mori në pyetje tre anëtarë të këtij komisioni, Gëzim Jaçe, Ajet Maksuti dhe Ervis Feta. Burime e pranë SPA konfirmojnë se gjatë marrjes në pyetje, tre anëtarët e komisionit ka deklaruar se procedura që kanë ndjekur për tenderimin ka qenë korrekte dhe sipas ligjit. Të njëjtat burime sqaruan se javën e ardhshme do të vendoset për pyetjen e ministres së Mbrojtjes Olta Gjashka dhe nëse do të pyetet si person e prorë i kallëzuar apo person që ka dieni. Një ditë më parë, SPAK mori në pyetje kryetarin e Komisionit të Vlerësimit Ylli Ymeri, si dhe anëtarët Dafina Meçe dhe Adriatik Dapaj. Hetimet nisën pasi Partia Demokratike kallëzoi penalisht Ministrën e Mbrojtjes Olta Gjashka se ky tender është bërë pagar dhe e zhdon një kompanie celulare nga Maqedonia e Veriut, e cila vetëm një javë përpara tenderit kishte ndryshuar subjektin. Nga vitin vit, Shqipëria shënon përkeqësim të demokracisë, ndërsa mbetet një vend me regjim hibrid. Është ky raporti i ri i Freedom House, i cili konstaton mungesë pavarësie të gjyqësorit dhe të medias në vend. Po ashtu në raport përmenden zgjedhjet e 2017-s dhe vendimi i opozitës për të ndjekur mandatet. Në një paragraf thuhet se opozita kërkoi zgjedhje të reja pasi hetimet zbuluan se Partia Socialiste u mbështet te krimi. Demokracia e vendit gjatë 2019-s ka shënuar përkeqësim edhe më të thellë. Vlerësimi vjen nga Freedom House, që në raport evidenton se në shtetet Evropës Qendrore dhe të Ballkanit, drejtuesit nuk po përpiqen as të ruajnë maskën e demokracisë dhe sulmojnë haptas institucionet. Freedom House në këtë raport e ka vlerësuar Shqipërinë me 3.82 pikë nga 7 maksimalet. Vlerësimi mbi qeverisjen demokratike për Shqipërinë është 3.25 pikë. Rëni ka edhe sa i përket proceseve zgjedhore. Në këtë pik, në një prej paragrafeve të raportit të Freedom House, përmendet zgjedhjet e 2017-s dhe vendimin e opozitës për të djegur mandatet. Kritikat nuk mungojnë as për pasoja që u shkaktua nga kriza parlamentare 2019-s. Ata kërkuan zgjedhje të reja pasi hetimet zbuluan se Partia Socialiste në qeveri ishte mbështetur në ndihmën e rrjeteve të krimit të organizuar në zgjedhjet e 2017-s që e sollën në pushtet. Në mënyrë të pakthyeshme, socialistët lanë menjan në reformat zgjedhore, duke mbytur media në vend dhe duke vazhduar me planet për të rrëzuar presidentin. Nga ana e tyre, ish deputetët ndërmorën protesta të dhunshme politike në rrugë, që nga momenti që u larguan nga parlamenti. Veç politikës, me pikë të dobta është vlerësuar edhe sistemi i drejtësisë,
që qeveria Edi Ramës e ka konsideruar si një prej arritjeve të saj më të mëdha. Pavarësia e gjyqësorit në vend vlerësohet me 3.25 pikë dhe afër këtyre shifrave është edhe media, duke u vlerësuar me vetëm 3.75 pikë. Ky treguesi fundit ishte i vetmi që tërhoqi vëmendjen e kryeministrit Rama, që e konsideroi jo të vërtet, duke sjellë një tjetër raport që ka bërë matje mbi lirinë e medias shqiptare. Kur e bardha bëhet e zezë dhe s'ka asgjë në mes, mbetet vetëm një merre jep shterp mbi lirinë e medias, që ka pa diskutim të gjithë lirinë të drejta të thotë ç'i vjen përmbar dhe ankohet gjithnjë për mungesë lirie. Ndërsa presidenti e lexoi ndryshe nga kryeministri raportin e Freedom House. Përkeqësimi i treguesve për nivelin e demokracisë, rënja në qeverisje dhe proces zgjedhor kërkon një reflektim dhe përgjigje nga të gjithë. Është koha për një ringritje të menjëhershme dhe për një trajtore të re të demokracisë, të shtetit ligjor dhe të respektimit të drejtave të njeriut. Edhe kryetari i opozitës Lulzim Basha nuk e kaloi këtë raport pa e komentuar. Bashkë me maskat e skaduara të qeverisë, ka rënë edhe maska e skaduara e demokracisë fasad në Shqipëri. Ishte zhbërja e institucionit të parlamentit nga qeveria dhe majoranca që e detyruan opozitën të largohet nga institucioni. Ndërkohë veç raportimit të të dhënave, Freedom House ka bërë edhe një rekomandim për drejtuesit e shteteve të angazhuar ndaj demokracisë që të mos tolerojnë më sulme ndaj institucioneve në vendet përreth tyre dhe që shtetet e bashkuara të luajnë rolin e tyre në këtë drejtim. Pagat e qindra naftëtarëve të Alpetrol nuk do t'ulen dhe s'do të ketë pushimi nga puna. Pasi protestuan për 2 ditë, naftëtarët mundën të fitojnë të betejë. Lajmin e bërë publik, Ministria Energjetikës që siguroi se deri në fund të pandemisë, ata do të vazhdojnë punën dhe do të paguhen me pagat e deklaruara më parë. Protesta dyditore naftëtarëve të Alpetrol pati efekte pozitive. Pagesat e tyre nuk do t'ulen dhe s'do të ketë shkurtime të vendeve të punës. Ministria Energjetikës, pas bisedimeve me Sindikatën e Re të Naftës, ka ndërhyrë që Alpetrol deri në përfundim të pandemisë të mos ul pagat për punonjësit e terrenit dhe të mos pushohet nga puna asnjë punonjës. Rrogat do t'ju preken vetëm personelit të administratës në masën 60%, po kështu dhe punonjësit që janë pezulluar më herët nga puna do të përfitojnë pagën e luftës. Ditën e martë dhe të mërkurë, qindra naftëtarë u ngritën në protest në Fier dhe në Kuçov. Ata kundërshtuan vendimin e kompanisë Alpetrol që njoftoi se për muajin prill do të pagueshin me pagën e luftës, e cila është shumë e ulët, dhe do të kishte pushime nga puna. Alpetrol po kalon krizë financiare, për shkak se në këtë kohë pandemie, ku nuk ka lëvizje automjetesh, nafta ka mbetur stok. Kompania pak ditë më parë për këtë arsye ndali dhe nxjerrjen e naftës, po Ministria Energjetikës, edhe pse nuk jep detaje, sqaron se Alpetrolit i është dhënë zgjidhje imediate për depozitimin e naftës dhe prodhimi do të vazhdojë pa ndërprerje. 10 drejtues të kamionëve të mallrave në Vlorë kanë mbetur pa punë që prej 2 muajsh. Ata kanë zgjedhur një formë simbolike proteste për të kërkuar qeverisë që targetet të rinisin punë, pasi puna e tyre është lidhur drejt për drejt me lundrimin e tyre. Drejtuesit e kamionëve të mallrave që kryen interarin Vlorë-Brindizi prej më shumë se 2 muaj kanë mbetur pa punë. Për shkak të pandemisë, lëvizja e targetave është ndërprerë. Në mënyrë simbolike, ata kanë dalë me mjetet e tyre për gjatë rrugëve të qytetit bregdetar për të dhënë këtë mesazh. Po i bëjmë burgjes na marrë vesh qeveria që kemi dhe në kamiona, duam punë, kemi njerëz për të shyë në shtëpi. Targeti du si punon, targeti Vlorës nuk punon, ku është arsyeja? Pse mos e punon targeti Vlorës? I ka të gjitha kushtet. Duam që të na vi targeti në Vlorë. Përse e kanë mbyllur? Çfarë ju thon? Pas një lloj arsyes. Një pjesë e tyre era erës janë detyruar të përdorin portin e Durrësit, por thon se kjo nuk është zgjidhje. Ne Durrësi nuk ka dalim dot. Do të vemi në Durrës, të cemi, të vemi në Bari. Shoferët e kamionëve paralajmërojnë se nëse nuk do të ketë reagim nga shteti për zgjidhjet e këtij problemi, do të përshkallëzojnë protestën. Regjistrohet kandidati i parë në garën për rektor të Universitetit të Tiranës, ai është Artan Hoxha, dekani aktual i Fakultetit të Drejtësisë. Ndërsa për anëtar senatit në institucionin më të madh të arsimit të lartë në vend, kanë aplikuar profesor nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës, Shkenca Sociale, Gjuhët e Huaja, Ekonomiku dhe Drejtësia.
Pavarësisht debateve për mbajtjen e zgjedhjeve në universitet më 12 qershor, procesi i aplikimit për dekan dhe përgjegjës departamenti po vijon në 5 prej fakulteteve të Universitetit të Tiranës, ato të drejtësisë, ekonomikut, shkencave sociale, tek histori, filologjia dhe gjuhët e huaja. Ndërsa në fakultetin e shkencave të natyrës aplikimet janë bllokuar që prej 4 majit. Komisioni Institucional Zgjedhor çeli regjistrimet e kandidatëve për drejtuesit të rinj të universiteteve 2 ditë më parë me afat përfundimtar 8 majin, pavarësisht kundështimeve për zhvillimin e zgjedhjeve në një kohë që auditoret janë boshë.